Prej disa muajsh, semaforët e rrugës kryesore të plazhit prej urës së Dalanit në Plepa nuk funksionojnë, duke sjellë shpesh herë kaos dhe përshtjellim në lëvizjen e këmbësorëve dhe mjeteve në këtë aks rrugor. Fluksi i mjeteve që qarkullon në këtë arterie rrugore është mjaft i lartë, si pasojë jo vetëm e urbanizimit të zonës së plazhit, por dhe për faktin se kjo rrugë lidh kryeqytetin me jugun e Shqipërisë. Pa llogaritur këtu se gjatë sezonit turistik, kjo rrugë merr një ngarkesë qarkullimi të jashtëzakonshëm. Dhe në këto kushte, mos funksionimi prekohësh i semaforëve apo i sinjalistikës horizontale shihet si tepër problematike, ku jo në pak raste janë regjistruar aksidente të ndryshme, madje në një pjesë të tyre edhe me viktima. Në një kohë që investimi për vendosjen e semaforëve është kryer nga shteti, mbetet krejtësisht e pakuptueshme se pse këta rregullator elektronik të trafikut rrugor nuk funksionojnë. Le të shpresojmë që strukturat përgjegjëse të zgjohen sa më shpejt e të mundur për i vënë në funksion të semaforëve për t'i dhënë fund një herë mirë kaosit në trafik.